Përshëndetje, unë jam Silvia Deda, punoj se në kontakt SHPK në departamentin shitje marketing. Historia ime në kontakt ka nisur shumë rastësisht, si një praktik pune, dhe sot, pas 5 vitesh, jam edhe këtu dhe më duket sikur është dita ime e parë. Në kontakt, sidomos në departamentin tonë, çdo ditë ndodh diçka e re, diçka ndryshe, diçka entuziaste që të bën që të vish të nesër në punë me dëshirën e ditës së parë. 5 vite për disa mund të jenë shumë, por kur bën atë që dëshiron, të duket sikur janë vetëm 5 ditë.